Ma si zdi që them, zdyshoj, zdi që them. Shikoj. Unë, për vete, do bëshka një gjithë tjo. Do i dyja gjitha recka dhe trupit, do i bëja krevatin të flin të përjasht. Po kujt? Ati që do dyshoja, po të më fusë të dorën sërtar? Po kujt di më, e kërëm, ku shepën, ku s'kam i den. Një dyshim të kesh, ko, këtëre 4 veta? Fare, përzonë s'kam, se i menoj ropë si vetja, që s'fut të sindurës të sërtar të jetu. Në sërtar, do më loja është e bukur deri sa kur nuk hyet aty ku s'duhet me u fut. Unë e konsideroj vjedhja. Hajdu t'lëk. Hajdu t'lëk. Që i sidamos që se kam pa shumë e cigare, për në e thamë. Vuj ka i këtrure që. Po t'i ikon trure, vur. Përsh hajdu t'lëk, ma e. Me t'fut dorën sërtar tjetëri. Ka gjëmë të shpifë. Los, sa t'dush, po sërtarin lene. Jo, se zbohet. Jo, zbohet, pra po thamë. Pa është njësoj si me t'i fund valigje, jo se ta. Pa shajtu t'lëk, ma shajtu t'lëk. Po, i kanë marrë Juli të cigaret nga spitar. Që Juli mësë shumë t'i ketë cigare, ketë cigare. Jo, zbënështi dorën se t'orë kërkujt. Normal. Jo, ja. Se s'është edukat, vla. Jo, jo, shajtu t'lëk. Shajtu t'lëk dhe është shumë e rëndë që fësë nda. Po, po, po. Është të duhet të lejojmë më fare. Ja, ja. Asun se dje është e vërtet, se kam dyshimet e mija dhe ratë në parë dhe ja thashë, ma dje në sy, mu se ke bo vetë. Ja, kujta treja, no, e si ku. Po, se dhe ratë në parë me cigaret, ashtu i ndohë. Edo në pijë, edo në më targetë. Bale, disë promonën. Jo, jo, kjo është për te i lojës, është për te i lojës.